Një tjetër ekzekutim mafios ka tronditur kryeqytetin Brëminës së Mërkurës në një nga zonat më të populluara të tij. Rreth orës 23 pranë shkollës Petronini Luarasi në kryeqytet, shtetasi Bledar Balliu është qelluar me 7 plumba, çka solli edhe humbjen e jetës së 35 vjeçarit. Policia është vënë në kërkim të autorit të vrasjes, i cili dyshohet të jetë i moshës rreth 50 vjeç. Mendohet se gjatë kryerjes së krimit, atentatori ishte i maskuar me një kapele dhe pasi ka ruajtur viktimën dhe ka qelluar mbi të, është larguar me këmbë. Burime pranë policisë së Tiranës pohojnë se forcat e rendit janë vënë në ndjekje të një automjeti tip Audi A4 me ngjyrë të zezë, i cili mendohet se u nis drejt Kasharit. Shtetasi Bledar Balliu, i njohur edhe me emrin Arif Shehu, ishte akuzuar para pak kohësh për ekzekutimin e Aleksandër Koliçit, pikërisht në të njëjtën zonë pranë gjimnazit Petronini në korrik të vitit kaluar. Në seancën gjyqësore, Balliu ka mohuar akuzat ndaj tij mbi vrasjen e 47 vjeçarit Koliçi. Sipas dëshmisë së Balliut, gjatë kohës së vrasjes së Koliçit, ai ishte në një nga lokalet e kryeqytetit duke mbaruar disa punë të tij dhe më pas ishte kthyer në shtëpi. Megjithatë, prokuroria ka insistuar se provat që e përfshinin Bledar Balliu në këtë vrasje nuk mungonin. Pas zhvillimit të procesit gjyqësor, verdikti i gjykatës për Balliun ishte vetëm 40 ditë arrest me burg. Bledar Balliu dhe Aleksandër Koliçi ishin pjesë e një grupi kriminal të përgjuar nga autoritetet e huaja në vitet 2003-2004. Sipas prokurorisë, të dyshuarit kryesor të këtij grupi ishin Ilir Koçiaj, Geron Tola, Geron Dedja, Zamir Badardha, Leonard Çobaj, Bledar Balliu, Aleksandër Koliçi, Aleksandër Gremi dhe Ervin Tavanxhi, të cilët u vunën pranga pas aksionit të bluve në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Vlorë. Aleksandër Koliçi, viktima për ekzekutimin e së cilës prokuroria akuzonte Bledar Balliun, u dënua me 4 vite burg dhe 500.000 lekë gjo për akuzën e trafikut të narkotikëve në bashkëpunim. Ai përfitoi uljet të dënimit për shkak të pranimit të akuzës dhe u gjykua me procedurë të përshpejtuar. Edhe bashkëpunëtori i tij, Bledar Balliu, u dënua me 8 vite burgim dhe 1 milion lekë gjo, ndërkohë që pjesëtarët e tjerë të grupit kriminal ju nënshtruan procesit normal gjyqësor dhe të gjithë pasuritë e tyre të vëna në mënyrë të jashtëligjshme u sekuestruan.